Dy hapsira republike, njëra në afërsi të mauzoleumit të dëshmorëve dhe tjetra pranë bllokeve të banimit në lagjen nr. 17 të qytetit, do t'i nënshtrohen rikonstruksionit. Bashkia Durrësit ka hapur tenderin për katës me vlerë mbi 62 milion lekë, duke vendosur si afat përfundimtar 1 qershorin për të gjitha kompanitë interesuara. Brenda kësaj date ato duhet të dorëzojnë dokumentacionin e nevojshëm për të bërë pjesë e tenderit. Të njohura si lulisët të stacionit i trenit dhe mauzoleumi i dëshmorëve, këto hapësira publike do të rikualifikohen, ndërsa kozgjatja e punimeve është përcaktuar 70 ditë. Projekti parashikon ndër të tjera shembje strukturash dhe tendash të vendosura nga bare dhe lokalet që operojnë prej vitesh në këto dy hapësira publike.